50% e përgjigjes analizës së urinës varet nga këto gjëra që duhet të bëni më parë. Nëse keni shqetësime si djegjet gjatë dhe pas urinimit, urinimi shpesht, ngjyra e turbullt, aroma e pakëndshme e të tjerë, me shumë gjasa jeni prekur nga një infeksion urinar dhe ajo që bëni shpesh është i drejtoheni laboratorit më të afërt me shtëpinë, me një mostër urine për të analizuar. Por shumë njerëz gabojnë në kushtet e marrjes së kësaj mostre dhe rrjedhimisht. Rezultatet e analizave dalin të gabuara. Sipas mjekëve laborant, ka disa kushte specifike të cilat duhet të përmbushim përpara se të marrim një mostër urine. Dhe nga zbatimi me përpikmëri këtyre kushteve, varet gjysma e përgjigjes së analizave. Por cilat janë ato? Së pari, duhet të blejmë në farmaci një gotë veçantë për analiza urine dhe të hapim atë vetëm në momentin që do të përdorim. Nëse e kemi mbushur pak më shumë se gjysma me urinë, e mbyllim me njëherë. Së dyti, urina që merret për analiza duhet të jetë urina e parë mëngjesit, duhet të jetë esëll dhe nuk duhet të kemi pirë lëngje. Pra, nuk ka vlerë të shkoni në laborator në mesditë. Sa do të harxoni para atë kohë? Së treti, përpara se të urinojmë, duhet të lajmë dhe fshim pjesët intime në mënyrë që në urinë të mos ketë mbetje të sekrecioneve të organeve gjinitale. Së katërti, duhet të marrim pjesën e mesit të urinës për analiza. Pra, pjesën e parë të urinës e nxjerrim jashtë, pasi ajo përmban edhe urinën që ka mbetur në tuba, ashtu siç mbetet uji në tubat e qesmës. Pjesën e mesit e hedhim në gotën që do ta çojmë në analiza, kurse pjesën e fundit të urinës e nxjerrim përsëri jashtë, pasi merr me vete edhe precipitatet e mbetura në vezike. Dhe së fundmi, urina mëngjesit duhet çuar brenda një ore në laborator. Nuk duhet të urinoni në orën 7 dhe ta çoni mostrën tuaj të urinës në laborator në orën 10. Siç tham edhe më lart, përgjigja e saktë analizave varet në një masë të madhe nga zbatimi i këtyre kushteve. Nëse laboratorët ua pranojnë mostrën e urinës pa ju pyetur, nëse i keni zbatuar këto kushte, thjesht po ju marrin paratë.